Policët i sekuestruan edhe veprat që ishin trashëgimi familjes. Kur bashortja Gjergji Thimjos i ka parë policët në derën e lokalit të saj, ajo i ka kërkuar një mandat, por përgjigja ka qenë e prerë për Esmeralda Thimjon. Kur shkojmë furgonin e policisë që erdhi këtu, kemi erdhur për drogë, më thanë mua. Ne simi droga, man, i thashun, si jemi smeremi me drogë, me gjitha të urdhroni, i thashun. Kini akt kontrol, i thashun. Ku e ke burin? Buri ka dalë për momentin, i thashun. Kushin juve? Në policie shtetit kemi erdhur, kemi kontrol, tha, për të bërë hapen qik të dhomën këtu, kisha një piesë të punimeve drurit të muzeut, këtu se smi merte e gjithë shpia se e kisha bërë shpinë muze. Edhe i thashun, në vem një amarim qelsin gjergjit dhe apim, skep se i bje me shkelm ti. I thashun, ku e ke aktin e kontrolit, se ligji këshu e thot që kur vete në një institucion duhet në atë kontroli. Jo, absolutisht do pushosh, më thanua, po të nëzirim jashtë me shkelma, më thanë. Ne i morën të gjitha, edhe gjera me vlerë, gjera pa vlerë, qarë s'kan marë këtu, do me thanë, qarë gjenim për para. Që ndisjen e gjyshes, që ma kështë len gjyshja mua, i thashë o zotri, i thashë këto nuk jam punë tuaja, këto mi ka len gjyshja mua. Bashortja e koleksionistit të veprave të artit, Gjergji Thimjo, i cili u arrestua disa ditë më parë, Esmeralda Thimjo, rëfen për ABC News, se po përdhoset emri bashortit, pasi ai ishte koleksionist dhe jo trafikant. Gjergji nuk kishte asaj dut, as trafikant, sepse Gjergji nuk kishte këtë qëllim. Gjergji kishte qëllim të hapte muzeun. Edhe thoshte për erë që të hapë muzeun, t'ja u lë fëmijëve dhe të krenohen me baban që ka bërë një punë patriotike në shtëpi. Ka rojtur një pjesë sado të vogël të kulturës shqiptare që ata e shkatruan. Shkatruan kisha, shkatruan xhami. Gjergji nuk shkatronte. Gjergji një pjesë e rojti, edhe ata duhet ta falenderojnë Gjergjin. Jo të ma futin burke ta përdhosin emrin e Gjergjit, siç e përdhosën. Që po ma vejnë trafikant, e po tregojnë njënerës kur i kapën dojnë trafikanti. Nuk ja kapën trafikanti, Gjergji ka 20 vjetë që pëjruan sysit e balit ato. Pra ndaj bejthirje krye ministrit, në ratë parë, që doli me mburjet madhe atje se kur kushe ditë farë gjeti, i bejthirje prokuroris edhe gjukatës që të vend të drejtë në vend ku është, nuk po kërkoj asë një gjë tjetër. Gjergjit i kthejt e drejta dhe mos përdhose e të imri Gjergji Thimjos. Fondi i koleksionit të ti ishte prej 150 vepra është registruara, pranon se kishte dhe objekte të tira në proces pasaportizimi në qëndrën e inventarizimet. 150 i di, edhe një pjesë që ishte në proces registrimi që i kishte quar në qëndrën e inventarizimit, dhe po bente më shumë se një muaj që nuk kishte marrë përgjigje, që Gjergji ju tha atyre shikojni, verifikojni dhe unë dua që këto objekte të regjistrojnë si që duhet. Koleksioni ikonave ishte shumë i pasur me emrat më të njohur të ikonografisë shqiptare. Onufër, David Selenicës, Shpataraku, Zografët. Dëshira më madhe bashorit të saj ishte hapja muzeut, licencë të cilën e ka që nga viti 1996 nga Ministria Kulturës aso kohë. E vetëmja gjë që i ka shpëtuar sekuestrimit është vula muzeu. Esmeralda Thimjo thotë se her pas here janë kërcënuar nga hajdut dhe për këtë kanë kërkuar ndihmë nga policia shtetit. Gjergji pothuajse njërë në dy ditë merrte policinë dhe ju thoshte jam Gjergji Thimoja i muzeut privat. Ajdeni në shpi, më ruani shpinë se po duan të ma vjedhin. Keni pas tentativa? Po, po, kemi pasur tentativa edhe para një viti, entruam shpinë se ishim katë dytë, nga ka njërë brenda. Ka erdhur policia atje dhe policia tha nuk gjetëm as një gjurëm. I bën thirrje policisë, gjykatës dhe prokurorisë, që të mos zhduken dokumenta që janë sekuestruar së bashku me veprat e artit. Dokumentat i bëj thirrje gjykatës që ti bllokoj dokumentat, mos e lejoj policinë të bëj zhdukjen e dokumentave. Muzeu i tyre është vizituar nga personalitetet të shumta në vend, bën në dije zonja Thimjo. Po ju drejtojmë dhe specialistëve të tjerë që kanë vizituar muzeun e Gjergjit, që nga Artan Lamja e të gjithë, Suzana Varvarica e me të gjithë, se nuk i përmend dot se jam shumë e shqetësuar. Ismelka Dareja ka erdhur në shtëpinë tonë me gjithë Elenën, e i ka thënë Gjergjit ti duhesh pallur heroj Shqipërisë me këtë punë që ke bërë ti e si ruan ti këto vepra Gjergji, po ti nuk të kupton njeri këtu. E vetëmja formë bjetese ishte lokali i marrë më qëra, ku punojnë familjarisht. Shpesh ajo thotë që i ka kërkuar bashorti që të shesë në një ikon për të blerë shtëpi, por ai nuk e pranonte. Unë kam qenë që i kam thënë shqip në ikon, se brenda Shqipërisë lejohet të shesë ikona, edhe Gjergji më ka thënë Alda unë kortë për buk me gojës dhe nuk i shesë, ti e di shumë mirë se me ishin pjesë të zemrës, po shita ato. Edhe ja ka neshur zemrën Gjergjit, arritë një auqën, se kush e din ata.